Avokati shqiptar Spartak Ngjela përmes një shkrimi në Facebook ka paralajmëruar se tani është koha shqiptare dhe shteteve shqiptare. Ajo shpreh armish sekullor dhe pushtuesit e tokave shqiptare, sot janë në zi, derisa janë hedhur edhe në sulm. Gjithashtu avokati shqiptar tha se shihni sa të vegjël duken serbët, që shfryn se shqiptarët e çliruan Kosovën, shqiptarë nga Serbia, grekët që kanë frikë për çamërinë. Por tani na duhet bashkim sa më shpejt në të tri trekëndshit tan historik etniko-shqiptar, që tani janë futur në gjallërinë patriotike të Shqipërisë. Tiranë, Prishtinë, Nish, Tiranë, Janin, Art, Prezev dhe Tiranë, Tetov, Shkup. Këto janë krahat e Shqipërisë që do të rikujtojnë Shqipërinë etnike në një shtet me rreth 80.000 kilometra katror territor shqiptar. Shkruajnë ndër të tjera Angela, përcjell bota sot. Kjo është koha e shqiptarit, e Shqipërisë, e Kosovës e Arbërisë moderne. Askush nuk e ndalon dot. Armish sekullor dhe pushtuesë tokave shqiptare sot janë në zi dhe janë hedhur në sulm, por janë të ligë dhe pa mend. Si nuk e kuptojnë dot që shqiptarët tani, një popullsi e shpërndar për 10 milion shqiptarësh etnik, ndjen me një ndikim të thellë historik, sepse askush nuk e ndalon dot binomin e madh historiko-patriotik, atë dhe gjuhë shqipe, që në thelbë shenja kryesore madhështisë historike të shqiptarisë.